Bashkësia Islame e Kosovës në bashkëpunim me Fondacionin e Dianetit të Turqisë kanë filluar shpërndarjen e 2000 pakove ushqimore. Gjatë ditës së sotme 100 pakot e tilla janë shpërndarë në Prishtinë për rastet sociale, për të vazhduar më pas edhe në komunat e tjera në Kosovë. Kryeimami i Bashkisë Islame të Kosovës, Vedat Sahiti, falendroi Dianetin e Turqisë për këtë bashkëpunim, që edhe këtë vit po ndihmoi në rastet sociale në prag të muajit të Ramazanit. Më lejoni që në emër të Kryesisë Bashkisë Islame të Republikës Kosovës të falenderoj Dianetin e Republikës së Turqisë në këtë rast detimi nga Gjermania, cila edhe këtë vit, sikur vitin e kaluar, po ndihmon familjet në nevojë me pako ushqimore. Në këtë aktivitet mori pjesë edhe ambasadori i Turqisë në Prishtinë, Çagris Sakar, i cili mes tjerash theksoi bashkëpunimin e shkëlqyer mes Dianetit dhe Bashkisë Islame të Kosovës, edhe në fushën e humanitetit. Dianet İşleri Başkanlığımıza, Türkiye Dianet Vakfı'na, DİTİB'e falenderojmë Dianetin e Turqisë dhe Fondacionin e Dianetit DİTİB-in, që edhe këtë vit, para fillimit të Ramazanit në bashkëpunim me Bashkinë Islame, po i dalin në ndihmë shtetarëve të Kosovës. Dhe sot dhuruam këto pako ushqimore për familjet në nevojë. Me këtë rast, u uroj muajin e bekuar të Ramazanit të gjithë kosovarëve. Në anën tjetër, nga ky fondacion u shprehen të lumtur që janë në gjendje që edhe këtë vit të jenë pranë këtyre familjeve. Ne biz Almanya'dan geldik, üç arkadaşız. Ne jemi nga Fondacioni Dianetit të Turqisë në Gjermani dhe kemi ardhur për të ndihmuar me pako ushqimore familjet me gjendje të rëndë sociale. Ramazan kumanyası tatlı. Üç arkadaş Almanya'dan, Kuzey Almanya'dan, Hamburg bölgesinden katılıyoruz. Sot kemi filluar shpërndarjen e ndihmave në Prishtinë për të vazhduar më pas edhe në Prizren dhe qytetet e tjera, ndërsa pas nesër udhtojmë për në Shqipëri për të ndihmuar edhe atje. Allah nasip ederse akşam üzeri Prizren'a geçeceğiz.